Nuk kom qare pa jav tregu një, dy klip, e një klip jav tregoj edhe një san shpejt. Po në fle bashkë, unë mund të fle, oh, unë mund të fle me Edën, mund të fle me kështu, mund të fle me ty, në ne, unë, se këtu po flem tërë meshkuj femra bashkë, kupton? Pavarësisht që ne ishim diçka më shumë. Oh, tani të flasim gjërat realitete, unë jam 31 vjeç, i bëra pardje, tani pardje i bëra 31, kam arrit në një pikë që e di çfarë është një lidhje, çfarë është një njohje. Pra, përveç që kam një tregu Edit se që ka thonë Dolce në Grand Fratello, duket që ka marrë fund edhe lidhja, ishim, po thot Dolce, dhe ishim në njohje as lidhje, jo, që është, po, e vërtet. E, thënë kjo, Fjolla Morina i thot në ditëlindje, o Edi, sa ta merr vesh kjo kush je ti, ike dhe kjo. A ja ka qëllu Fjolla Morina që ta? Bashkë kisha pas që me ditë prej juve, a i ka ra në fije Fjolla Morina Edit edhe Dolces? Edhe një pyetje e fundit. A është Eliona arsyeja ndarjes?